Në afërsi të Kino Studios, dy makina janë përplasur. Në aksident, u përfshi një makinë Benz me targa Tirane dhe një Renault Megane. Nuk është hera e parë që në këtë kryqëzim ndodhin aksidente, madje do të çuditëshim sikur mos të ndodhnin. Gati çdo 5 minuta, këtu, megjithse nuk ka ndonjë rreth rrotullim, bëjnë kthesin e tyre autobusët e disa linjave urbane. Është zgjedhja më e papërshtatshme që duket sikur qëllimisht është krijuar për të patur aksidente. Mundësia për të pasur sa më shumë aksidente rritet veçanërisht në fundjavë, kur kryeqytetasit, por jo vetëm, i drejtohen malit të Dajtit. Për fat të mirë, aksidenti që po shihni nuk ka shkaktuar lëndime në njerëz, por vetëm dëmtime në të dy automjetet. E sikur të mos mjaftonte trafiku i rënduar për shkak të këtij aksidenti, nëse vazhdon të ecësh poshtë rrugës së Përcelanit, të tjera surpriza jo të këndshme të presin. Një grop në mes të asfaltit. Shkak mungesa kapaku të pusetës. Nëse ke një foristrad, mund të kalosh duke e marrë në mes, ndërsa një makine ullët, motor apo biciklet, do të duhet të kishte te për kujdes. Rreziku shtohet edhe sepse në anë të rrugës parkojnë sipas qefit të drejtues që nuk i trembën gjobave të shumta të policisë. Mirë do të ishte sikur ata të ndodheshin sot këtu, por në fakt ata rrinë tek rrugët e bllokut apo diku në qendër, që të plotësojnë sa më shpejt planin e gjobave, e jo për të ardhur në ndihmë realisht trafikut.